nga 22 u bën 15. kështu reduktua numri i ministrive në qeverin e retë të Kosovës, por është diçka që ka shënua rritje në kabinetin e Albin Kurtit. Tash kur shumë dika janë re në shkrirë në ministri, janë zgjatur e mërtimet, e me to edhe akronimet e tyre. Një nga emrat më të gjatë të dikasereve të përfshirë në një ministri e ka Rozeta Hajdari. Kjo e fundit u dheqme Ministrinë e Ekonomisë, Punësimit, Trektisë, Industrisë, Ndërmarsisë, dhe investimeve strategjike. Në shkurtes IBIE, bje, më e pë të i në i së. E shkurtes zorë se mund të thuet edhe akronimit të ministrisë që u dhejë e bajrami. Në dikasterin e saj janë përfshirë arsimi, shkenca, teknologjia dhe inovacioni. Kështu, masht, bëhet, mashti. Pes shkronjë shë është edhe shkurtesa ministrisë që ka në kryagin vilion. Tani ministrisë punve të brendshme, i është bashkan gjitur edhe ajo e administratës publike. Edhe në Ministrinë e Punve të Jashtë me shkurtesa është zgjatur me futje në diasporës në të. E akronimet e ministrive të tjera mbetën të njëta si më parë, me që nuk ka ndryshuar numri i dikasereve brenda tyre.